Lidl i urgju u shpalur Miss Shqipëria 2012. Ajo tashme nuk është e njohur vetëm se mban kurorën e mbretëreshës së bukurisë për Shqipërinë, por edhe se është vajza e Mihal Deli Orgjit. Spektakli madhështor i këtij konkursi të bukurisë u shmbajtur në Kalani Bashktovës. Kunata është ndezur nga fishekzjarët e shumtë dhe kalaja e përgjumur është zgjuar nga qindra spektatorëve të ftuar. Pas disa sfilatave të vajzave konkurrente, përzgjedhjes së 10 më të mirave dhe të një votimi të mentuar nga juria e këtij viti, fituese këtij edicioni të 14 të spektaklit të bukurisë është shpallur 16 vjeçaria Deli Orgji. Pjesa më të madhe të jetës Kleonike ka kaluar në Greqi më të ëmën. Ajo është vendosur prej disa muajsh në Tiranë, ndërkohë që ky kthim duket se ka qenë i mbar, duke i hapur shumë mundësi pas fitores së kurorës si më e bukur e trevave shqiptare. Kleonike do të përfaqësojë Shqipërinë në konkursin ndërkombëtar Miss Globe. Ndërkaq, shoqëruesja e parë misi të shpallur Elidiona Arusi nga Korça dhe shoqëruesja e dytë Anida Çuri nga Durrësi. Po ashtu përveç spektaklit, kjo mbrëmje ishte një përkujtim i veçantë me këngë kushtuar çamrisë në kuadër të javës çame. Përveç trofeut të fituses, u ndan edhe çmime si Miss Buzqeshja, Miss Inteligjenca, Miss Bikini, Miss Eleganca, Miss Kinemaja, Miss Interneti, Miss Miqësia, Miss Turizmi dhe Miss Presë.